Sahit, unë të garantoj. Unë të garantoj se do kthehemi. Sahit, besoj shkencës. Hajde, vallë. O, Arnold, kjo shkencë e inshallah në në mas Zoti, u Allah, në O, am ka demek burri. Allah ndër tona, va vede ku jem, o burrë. Në botë paralele, Sahit. Masi na hup, more burrë, si jem të e ditë. Sipas dëshmitares Talje, ky grup separatist, i porositur dhe i stërvitur nga UDB-ja titiste, ka pasur për qëllim atentatin mbi kryekomandantin dhe sekretarin e parë të Partisë së Popullit. Gjyqi merr këtë vendim. Dënim me vdekje. Rreshto! Dëshira e fundit! Rrnoftë bashkimi kombëtar! Armët në pushkë! Zjarr! Armët në pushkë! Zjarr! O Sahit! O Sahit! O që zëtë të vrosëm sa ka tëve? Smajl? A gjalli, ha? A gjalli, a gjalli. O, a ka demek? O, koma, koma. O, o, zot, ko këna pipo ku i je more burrë. Di njeri të më shpjegojë? Si ka mundësi? Plumba manovër. Do kalbemi në burg. Të gjithë në kërkim. Ku vajtëm? Humën. Jo. Qyre more alarmi? Qyre bani? Te banesa kokmi? Hej, funksionoj komponimi i kthime. Allah, dërtone. O, Qyre more te banesa kokmi? Hej, funksionoj! Qyre, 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 qyre konta e tërshime, qyre konta e tërshime. Pis naj buelat! Luft, luft ish aty, s'kishe bo rrugëdalje tjetër. Sa që më ishin me gjue, raketa, viu, viu. Pasha shpirtin e nonës që më ka dek, s'kom dit gjo, uj bre, uj s'kishe me pi, uj pishëm pi bojlerit. Mm. A din po e çoi zoti ujt nom, a din rreke normal as vakt as soft. Peshëm u bëjshëm idare, ke bre hangshin fëmija, s'kish pa marr kiamet se mi pas fëmijën të kajt, të tanë, thesha, o, më në shami pajtu e thene pa. S'kish se si mora, krap, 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 i ka sheshin ato kep. S'kom di gjo, bumja. Caro! U, thash Allah, ndërtani, më shu e, hë, pa një herë si dragu, qështu? Pa, kallzoj kur a bumja, kallzoj kur a bumja. Më prengë, sa. Po! Të që nisim kam. Veç ja kom ba, thash, sa bile? Thash, qërat ka ra bumja, thash, krisi, hëngër dreqë, thash, na, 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 morë gjafë. Edhe ajo bumja i shkon e rrëmëllak si kur tëp, i shkon me një fitel. Ai fitil që këtu kodi. Po. Thash, sa hit, plisi, thash, ka me bo, tha fry, sa bile. I fry, thash, nuk është shërke. Thash, sa hit, nuk përshi me fitili, tha pshty. Qysh me pshty jone që mu tërë goja pej tute. Hëngër dreqë, u bo lepa goja. Po, po, s'kesha pshtym. E të paramenej kisha po ha liman. Kur kom paramenu që po ha liman, më ka mush goja uj, kejt cek. T'ja kom bo. Hej, pas ja kom ka, fap. Veç bani bumja, qfsh. Pi pshty me stem. Jo çpardh mekanizmi krejt, ja bani birë siguraqit, ej, pse e ndrysh siguraqin, veç aty kom bo. Edhe kom kap, thash, masi pështum, rrënëf, Kosova, e kom nonën për gjami. Figa, thash, deshe shpiq, ka ti matër. Bravo, Shkive. bravo. E kanë kejt, rap, po mjekën ja dy tenka, thash, ta, Se ky, ky ka luftu me Golinov. Kur ka luftu ky me Golinov, dikush në Prishtinë ka pi kafe makiata të vogla dhe të mëdha, ja. Më shëllegojnë! Kam pi, kam pi edhe fonte, raki, po s'janë, qëra ato gjana dihen, tash s'ka nevojë me fol. Dikush o dosh me pi kafe, dikush me luftue. Se ky vit parë të frontit të kanë që Vit parë në ravë dejnë fet qëto, pas mitralezi, edhe pa plesë edhe isha ta shohin ta Kjo. të korrin. Sa që bësha da da dan, da da dan, se edhe në Preshevë, edhe në Medvegjë, edhe në Bujanoc më kameq. Amonit kof, mos e qelë, se tash edhe në Hagë, po hajnë ta, mote, nese. s'kisha Jo, pas jo, qef. jo, jo. Amonit kof. Jo, jo, Tomasz. Talja, Jo, jo. unë me shumë respekt, më duhet të them se këta janë palca e kombit. E, seriozisht që Rrnafsh. rëndqeth më më qonë, halal ju Ua, kofta. qa kena hjek më Itali, Seriozisht, si zoti, në hajde po. filma diqysh. Edhe, Hajde, hajde. edhe asimtare po du me të kallzu diçka. Po ta them kështu shumë drejt. Ti dosh mu mburr çfarë burri kje. Ky E vërtet. është shkencëtar, profesor, akademik, doktor. Rrnoft. E krejt tana të mirat, po ky do të me kon kryeministri i Kosovës. Po, para më në unë gruja kryeministrit. E, tani unë shoh që ja grus kryeministrit. Ah, shtriga dreqit, ki marakti me gjipa, me bodyguard, apo dy, dy, shlegojnë. Ata janë krejt korruptum, korrupsion dhe në vetë. E vërtet. Edhe në këtë Kosovën tonë të pas luftës, për me qenë kryeministër, duhesh me qenë i pa shkollë. Qashtu? Tro shkollës kanë. Ah, po ti dush me kon kryeministër. Ti, ti kryeministër. Edhe tani unë gruja kryeministër. E ti shoqja jame. Zoj. Jo, nuk ban. Pse? Nuk ban se unë e kom kry shkollën e natës. Nuk ban. Së marrën ata mue, po edhe s'shkoj, me kajdonë nuk shkoj, se s'maj unë me, me bashkëpunu me ta, nuk isha shku kur, pasha zotin jo, se s'maj. Ja, më kom luftue për që ditë, për më anë që të vend, e mja po harin, e me po harin edhe fëmija, edhe rinia, edhe tënë shqiptaria. Po s'do që ashtu. Edhe veç tjera, zë Sabile, unë nuk jam më profesor, ka 5 vite që unë nuk ligjëroj. Shi, shi, shi. Pse? Pesh, janë kohrat liga, e ke. Qysh, a si jenë arsema? E jo, sa i nuk jam unë Burrat se- se ti që ka nevojë për më kthy aty ku dohet diturin me jep, nuk je? Po, po bre Zajt, është vërtet që ka nevojë, po pasi që e, institucionet u, u, u pushtuan nga, nga, nga kriminal ordiner. Aty, aty, aty Zajt shitën notat me para. Aty Zajt e, ka- ka shumë njerëz që me, me të meta psiqike sa i doktorojnë. Erdhi- Në arsim? Po. Edhe unë, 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 unë nuk desha të jem pjesë e kësaj masakre sh shpirtërore. Dhe e lash. A bash që shto ku ka bo në arsema? Ndoshta edhe pak më keq unë isha pak i amortizuar. Ja... E paska shkru zoti apet, mu të çue, e me të armatos tek të në dhëmë, e mu të mobilizue, e me të hik këti vene me të pasue, frët, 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 njo ka njo. Jo, jo. Po për shka unë e kom luftue, për shka ka luftu ky popull, për me po sot, një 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 arsimim, edhe një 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 shkencë që duhet, e që po thot profesori, po e kanë bo, e kanë bo, e kanë shku në Kosovën, e kanë shtryll, ja kanë hongër dhe kajmokën, marre. E vërtet, Sait, po kjo është gjendja faktike jona. Ah, ja. Kala, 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 mos e bëni për nervoz, pa hajde gëzuar, Allah, Po, hajde, dhe, hajde, hajde me tjera që shkem Po, hajde kënaqë gëzuar, deri gëzuar, parë. gëzuar. Hajde Gëzuar, gëzuar se Sait, kryt po bravo, m'dohet, kryt po m'dohet. bravo. I hip tensionin, na, tani. Jo, jo, hajde. Që i kanë bo këti veni, e kanë gry si me bager. Hajde, gëzuar, gëzuar, Hajde. gëzuar, hajde, mos u shqetëso, mos bëni si tema Merr, dhimbshme, merr naj, gëzohem. merr naj perime, merr. Po, po, që. E, Allah, Allah, Allah. Sa e mirë, bre, Ismail. Faleminderit. Po, bre, mo, dres që të hongë me këta interesant. Kisha marrë në shtëpi. Kur, Ishim kënaqë. kur t'i nëshohet kjo varfeliko që nuk din mu në 24 orë me dres që hongë, që shto një herë në luftë, këtë shumë më në qofë. Thesha shuj se shkijet, ha, ha, që shto është arina, bojnë, masakër, na prejnë, dres që krytja hongë. E mora një ditë me këshyrë lojën Prishtina Flamurtarin, tri herë hangrën forën të menu që offside. Thash, luni tap, thash, mas hani më të të kapi, si qura, thash, zbanes, thash, kur mos jam shkuar. Pasha zotin, haj me det, haj, Allah, në tone. Allah, hile, a, mi o ve diçka. Kjo puna që kem në Shqipni, po më doket krej dyqysh si në andër. Edhe kur ma shtinja i komandanti këto e, telat e rrymës në vesh, a është e vërtet, a sa hike punë? Sait ndodhi mrekullia, e vërtet ish. Ne ishim në Shqipërinë komuniste. Wow, e, a, a e qesim bre nëpër media, në gazeta, ta bojmë të madhe që kemi udhëtu në kohë? Oh, jo, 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 Talja shpirti. Jo, jo, në dëgjom një gjyllus. Kjo duhet të ngel fshehtësi. Duhet ta përfundoj në rrugëtimin tim se kjo nesër do jetë trashëgimi, pak do e ndroj të kaluarën, do e ndroj të ardhmen. Zot e di se edhe njeriu si do duket ndryshe. Veç, kallzëm qysh është e mundur, atje Mas kem... pari premtom, Sait, që kjo do të mbetet vetëm mes nesh. Po, pasha zotin, pas unë ti edhe toka. E, qaq. Po kallzëm ti mu qysh atje në Shqipni që kem na, qysh e mundur atje 1982-ën, e këto në 2012-ën, që kes marrok mu. Pyetje me vend, Sait, ekzistojnë disa e, korridore ndërdimensionale e, që janë e, paralele me botën tonë, në kohë dhe në hapësirë. Neve, Sait, arritëm që ta transportojmë materien, qenien tonë, fizikën tonë, në kohë tjetër, në kohë prapa dhe arritëm të kthehemi. Kjo është një, kjo është të- transportimi i materies me shpejtësi të mendjes, Sait. E ka dalë qysha që kjo me shpejtësi të mendjes. E për, për shembull, tash e mendon, dua të jem në Amerikë, edhe je në Amerikë. Shi, shi, shi. Dhe më pa viza. Pa çfarë viza, sa e. E, a më në shbe kam një koshere one, a i des me dal jashtë në Itali, me e bo një vizë, ose me e bo të mëshme me dal, dhe qysh se ka dhe familjen atje bashkim familjar, kur qysh s'pe pranojnë. Sa e Të paguj sa dush, sa problem Jo, veç. mërë sa e, po ndëgjam, këto janë punë që në qofë se kjo do të krijoj një rregull e, të ri botëror dhe, dhe s'do i duhet ati viza fare. E qysh ke që kjo puna, ka dhe më nëherë, a sa hi krej që e që ndodhe në Shqipni. O, po, Sait, krejt. Dhe me thonë, edhe kur na po shkatun neve, Krejt, Sait. e, vërt, e vërtet, a? E tëra. Si mbas dëshmis talis dhe me thonë, na u po shkatum, apo? Me vendim të prem. Dhe me thonë, Talia ka dëshmu kundër neve, apo? A është e vërtet kjo punë? Dhe me thonë, ja pom sherin edhe kjo na qiti neve në kurth. E vërtet. Sait, um, Apo ajo? po, por... e, Në këtu rregull, kanë- natën e mirë. A të që të kom darë si motër, Ktheu kthej. qysh, qysh ke mujtë. Talja, uh, zonja Sabile, uh, Sait, Asnjë koment. faleminderit shumë për darkën, natën e mirë. Talja! Se shqiptari tradhtan e i pa besë, unë po nuk kam tek të vënë shqiptar. Qështu historikisht, pej Skënderbeut e kënej shqiptarët janë kanë tradhtar, njëni tjetrin tu e tradhtu, tu e qitë në pritë. Gjithmonë na kemi luftue intelektualët e kanë qitë gishtin e kanë shitë, kanë nënshkru. Tënë jetën na kanë rrasë. Ti a ke po bre? Kushërit? Sa het? Kushërit e mi më kanë qitë në pritë. Cilët bre? Qysh cilët? Bedria, Ilmia dhe Qamili. Tret. Edhe Qamili, a? Po, më kanë nxjerrë prej kolonës, mujtë hanë shkive vrane. Edhe dola unë e pa se gjyna meta në kolonë. Dërgjava mu më qetën aty më përshkatue. Ej, i thejsha, e, mos e s'bën kështu, veç me pështu bëthën e vetë e me ik ata për Shqipëni e për Gjermani. Zoti e qej, kun, a, edhe një hoxhë më pa thonë, tha ti, tha, e ki, tha një farë magjie, me lëkur, a me gjak, nuk më i tha me ta spjegu se është shkencë. A? Po, tha, ty nuk të ka plumi. Allah, ndërtone, se here. Ja këtu e, o, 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 së më pëmëj. Kjo kryet më do se po shqiptarit apo këto. Të të me marrë. Se jam, jam shumë nervoz, sa A, dhe mu kryet, ku, ku, ku po shkon? Po shkoj me po. S'po shkon, ktheu. A, që, A, po shkoj. Hajsto, ktheu. Ka? A ka kafe? Ka. Çu, Jo. s'po du. Olo, ku? Shalikojnë. Ah, shqiptari pa Ska këtu me e bu diçka, se i më nervoz. Çu. Po Saiti më Italia, Saiti është i rritur nëpër lisa, jaj e ka predispozitat një kau. Mandej Sabila Talia, ajo është e, e, e krijume, e marume duke parë skena abuzuese të prindrit e vet, mandej të gëvetja, ajo dhunën e ka mirë mëngjes Talia. Çka ka rëndësi Ismail, çka ka Sabilia, çka është Sahiti, çka ka rëndësi? Këtu Ka nuk ka lidhje veç se diçka ti, rëndësi. Talia, Jo, ti je brisht, ti je shumë delikate, je si gota më i qelq. unë jam e Talia. brisht, po q- q- hiç kur gjo nuk ka rëndësi. Veç tregom çka ti po kupton edhe çka ti po mendon. Talia, sikur vetëm edhe pak të ki zgjat gjitha ajo dhunë, ai abuzim atje ku ishim, edhe unë është do konfirmoja më Italia, Ismail, ne- veç se pak. cili njeri e ka tolerancën e vet, Talia, këtë tu është Ismail, ti po mendon që unë e kom nënshkru diçka. Talia, ai pushkatim, ato, gjitha ato, po... Pikrisht, pikrisht, push, ti po mendon që une, une kom nënshkru edhe Talia kom dhe qenë njerëzit pushkatim, apo? më të mëdhaj, Talia para dhunës dorëzohen se ekzistojnë, ekziston Me toleranca e thonë, njeriut. Ti po mendon që unë Unë e kom nuk nënshkru po mendoj diçka. Talia, unë jam me ty, unë të kuptoj Talia. Çka more më kupton ti mu, çka më kupton ti mu, çta po du me dit, çka më kupton ti mu? Talia, haroje krejt. Nuk muj me haru, apo mendon që unë ju kam tradhtu? Jo ti po sistemi më Italia, ajo është Sistemi. Kafsh Talia për Unë i kom ndihmu sistemit shumë mirë, që tash e kuptova çka ti po. Talia. Sait! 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 Kusha, kusha? Lule, sa, Sait! Qa mëre kjo herë kështu? Ka... Kau... Po më duket. Ismail! Kuku... Ko ka pëshur mëre në i kush? Urdhon Talia. Ismail! Ku, ku qyre mëre? Qyre, hajde ta fshim se qohet parketi. Uh! Ma, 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 se lepi, ma, ma, ma. Çfarë komponente çuditshme. Komponente çuditshme, komponent langi i shqiptarëve, i katunarëve, rasoj. Që çfarë ere o ka të vjen? Në shtëpi, po hajde, hajde livret tash, mos e meno aty ta fshi se katastrof, na qohet parketi dhe qa ma e keq, na vjen era rasoj në shtëpi. Livret bre, ka pe merre një peshkir edhe një mund. Kakao, ku, ku qa ko ka boj, Ismail, ku ka Aj, s'ka, s'ka së na më se kena zidin e vët. Ama të puthin e. Esli e. Esli. Sabile? E pas kam bo të herë burg more? Ha? Mos kanë qitë diçka këto nderë se s'po shihet kurgjo. Nale? Qëre? Edhe... S'po çelet dera? Kësha? Kej terë këta? More s'po çelet dera, mos e ka shvajci derën? Çele për ne, ne. Mos dera e parverime me shvajci. Pa se ua? Mos të jubën po çelet. Kuku. Qëra more? Ne pas ka kop derën. Era në pak po vjen. Më do edhe era ka varit, me shvajc po vjen era. Je pesë se me varit aj. Me shka ka mujt me kop derën? Nuk e di. Unë me drezja në dorë tash. Me thonë që i ka qitë në i farë shtylle. Qa po shkon? Ku je? A, s'ka më të dridhë trupi si thu pranë ujë, mëram ka të mirë. Qërja bre këti librat në çantë halet. Ismail! Çka ndodhi, Zanja, çka ndodhi? Ti ki bre donat, zemër? Çka po të vim bre zemër donat, çka po të vim? Po du m'ja u këput rrymën. Ej, Talja, mjaft lutem. Na bën ata njëherë, t'ja u ktheve edhe baraz jemi. Jo bre zemër, jo. Ata na kanë bu dy trika na veç një, nuk Talja, po du. lutem, kjo punë ma të meshme, Talja! Talja, duhet të kthehem në laborator të punë, Talja! E gjithë, në laborator i ki datat. Oh, hetem, çka mbone, bre? Ah, am kademik po mirë ta bona, ta rrosa kepën. Ah, qashtu ta lishtin një donat në gojë. Oh, ho, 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 digju dushman, digju. Oh, am kademik, am kademik. Oh, zoti t'rujt. Huh. Bile! Oj, Bile! Ha? Maskina i po mo diçka. A jo, valla, më ka argju. Më pa ka prek një bub me sapit. Ja, pe, a? A një, a, a i qitë e kafet? U, pas të harru krejt. U, dri... Sa Bile! Mos më bë këto qërkos në shropa të ndritën. Në zëtë, sa... U, kry, që po së në rryma, po më duket. Mos bëj gore, po tham. Po valla, në rryma. A u në rryma? Aha. Po që dresh u nalë me rryma faktura 00? Ah, se di valla. Ah, isholla, nuk e ka shume zoti e më ma bo naj sherr akademik ose... Ah! Ta fund e shikë sa bile. Jam akademik burri. Ti mue një tel që unë e ty që sahatin e rryms. Rreq tash. Kak! You're simply the best, dum, dum, dum. Better than all the rest, dum, dum. Better than Sahit and Sabile, dum, dum. Anyone I ever met, do, bam, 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 two, two, do, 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 boom, boom, do, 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 two, two. Ja rezultati. Ti ja u këput rrymën e ai kau ta shkul orën krejt. Qe, kënaqu. Ku pe din që unë e kom këput rrymën? Ej, a din që nuk mundesh me ja kalu ti Sahitit për destruktivitet, ha? A je me mua me Sahitin? Po me ty jam, po nuk po du të lash e ma mjaft se u lëmëm. Po zemër jeta me telash është, jeta viz telashet. Jeta viz Jo po underline telashe ka qatë sa ti don prej jetës telashe. Po zemër bre këqyre ata na kanë këput orën a me nejta, këqyre që qa kanë bo, që qështu na kanë hyp për mi kry shpirti jem, veç qështu na kanë hyp mi kry pa ja u kallzu na dhëmt na me konsiderat, tu u sill mirë, qe qa janë tu na bo, e, orën komplet na ka hek. Qështë? E tash ça me bo? Hm? Një s'ki nevojë, kurgjo me bo zemër, unë i bëj krejt. Une, une edhe marak i kom telashet, kom qef. Sidomos dikush kur bëhet shumë i keq me mu, une a di qysh jau kthej edhe ma e keqe bona. Kështu që ti rri zemër, ti rri, puno në laborator, une shkoj bre, une krejt i kry këto punë. Jo sahatin që kom jau hek, po komplet derën, kom jau çmontu edhe banesën, kom e marrë Sabilën, qashtu bashkë me banesën dhe sahatin, edhe kom i gjujt në kand bërllogit. Ti nuk e din kur qartë na une qysh bona. Seriozisht. Që unë sa shkoj au kallzoj. Hej, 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 hej. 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 Po mirë ma e ki? Mirë e ki, për një me mi kry na kanë hypë. Po de? Po shumë ki drejt, ja po kujton që unë ty të lo vetë ti me u kallë banesën e me hypa, për çka e më ki ti mu këto, ha? Po për çka? Që ato unë po ti veç për ideja je tu mbyt, kurgjë tjetër nuk e mbyt, veç ide. Apo dojnë luftë? Po. Apo dojnë luftë po. ata? E, po jo luftë. Po, Për një me luftë kanë me pas, veç ti qetësohu, mm -hmm. kadale se do bëjmë një ide që kemi shkatru totalisht. A po bohesh me mua? Fjalë, po me ty jam prej fillimit shpirti. Ja, po bravo. Hajde. Ti këtu. Hajde, okej. Tash. Dham për dham i tregojmë na kush ka dham. Simply the best. Dum, dum. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I never met. Oh. Da, ba, ba, ba. Boom, boom. Da, ni, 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 dum, dum. Ku bre, qysh si kemi kushtet se ja u kisha bo atë trikin Angelina Jolie-t. A din ajo me gjama që ju hin mrena me thika. S'të ka pëlqy ty si ide, po si kemi kushtet. U, muj me marrë një sharë. E marrim sharën edhe e prejmë tokën ashtu. Në kontra nejse. E hekim pllakën e betonit, e hekim. Ding dong, zilës dalin ata edhe. Ka shumë pllaka. Ah, po, kate, na jemi në katin e dhetë, na bjen shumë, lodhëm, jo, jo, jo. Uh, e, që kjo ma e mira? E marrim një konop pisnaltit, e virim te dera jonë, ti e lidh, e qesim edhe këtu poshtë, e lidhim hekurin, hekurin që hekurosim, e nxejmë veç njëherë mirë, edhe ti e man knej, ose jo, unë e maj, ti shkon i bjen zilës, edhe kur të qelin ata derën, Ksh! Ku që vetë këto? Në, në, në. Po, po, duhet ta mendojmë mirë, duhet jetë një ide më origjinale. Mirë e kim. S'është diqysh e fort, diqysh... Kur jam kone e vogël, kom pas shumë që si ideja, se gjithçka kom bo, po që tash s'po m'bin n'men, asnjë. Kur të vynë, nuk të binë në men. Katastrofë. Do të binë, vetëm... Me gota, me gota, fenomenal, me gota. I marrim i thejmë qëto copat, këto i rujmë, të kallzojmë masanej pse i rujmë, qëto i thejmë krejt, i bojmë copa, copa, spira, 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 edhe jau qesim te pragi i derës aty, i mshojmë zilës kur dalin ata, rak! Në xhama, ashtu komt, kejt gjak, krejt a din, ja si edhe na ja bojmë Sahit e Sabit, a më s'pju dhem, ata e çojnë kryt na me këto. Syt jau nxjerrim. Hm? Mirë, shumë, shumë mirë. Ide e mirë. Oh, e mirë, po ka akoma më mirë, ka. Qa ka ma mirë, bre? Të me gjetë naj sen ma, dhe në ashtu, me që, me që, me që, se po kom qef mi tu diqysh, jo, jo, jo me dhimt, jo mi bo naj sen edhe kjo me sy, jo, jo, jo me qarë, jo. Tamam puna. O, o. Seriozisht kjo, kjo, kjo me sy ke nese, kjo ke veç imagjinatë edhe në qysh, jo, ja be, jo be, jo be, a je normal, gjynah, gjynah, seriozisht, jo, as kom, diqysh me mujt mi tut, me atë dorën e Freddy Kruegerit, po s'e kam, s'pi kemi kushtet për kurgjo hiç. Edhe Që sa bile as i shtut as pi Fredit, valla, s'di diqysh. Na, dhe janë njerëz që kanë pa e kanë kalu shumë, shumë dhunë, shumë. Shumë. Pastaj nuk janë të këqij në, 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 janë, ndoshta e bëjnë naj gabim prej mosdijes, po janë shumë Po, njerëz të jo, jo, mirë. të këqij nuk janë, a din diqysh të këqij, kështu të këqij, si krejt njerëz, a din që ju del, po diqysh, nejse, nuk janë edhe bash të mirë, po diqysh, s'po di, jo, të këqij nuk janë, jo, be diqysh a i pa Sabilen çfarë fytyre e ka, zemra eme ashtu si të kesh të nkojnë që shtë diçka e ka dhe që shumë don, ki dashni për qanë, diqysh, kitë është happy, diqysh krejt, shumë pozitive. Po edhe Saiti është është një foshnjë i robnum në trupin e një një të rritur. Bash, bash, edhe Saiti, diqysh ai edhe pse doket shumë nervoz, po diqysh mbrohet, a din me atë nervoz, mekanizëm mbrojtës, e, e, mekanizëm, diqysh se ai, ai ka sytë shumë të sinqert si King Kongi në atë filmin, a din, ashtu ki dashni, ki sinqeritet, po me vetlla, a din, të rrezikshme, po jo be i mirë edhe ai, zemrat e mia, sa që tash pi kujtoj fytyra diqysh shumë të lezetshëm. Seriozisht, ja, s'ban, s'ban, definitivisht nuk ban, nuk ban, nuk ka kuptim diqysh, ka i shije edhe, kom një ide more unë një me, diqysh, po menoj, po menoj nashta, shkon mirë na që tash, me shku, me mshu zilës, edhe diqa me bo, me kërku falje be Ismail, Që na bre, kanë kanë diqysh nevoj, kemi, unë po kam nevoj se ndërgjegja mandej, a din s'më lën me flej, diqysh Jo, nuk... e herët është. Jo, jo, nuk ka herët, mos e kallzo ti herët. mua herët, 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 he, nuk ka herët. Qetëson gjaknat pak pastaj të shkojmë. Hajt, se s'ka lidhje, ju qetëson gjaknat, kur shkojmë aty se po më livrit, vlla, këtu ndërgjegja mu, unë nuk muj me ra sonte me flejt pa ju kërku Jo, falje, sonte Ismail. do t'ju kërkoj vetëm pusha. Jo, jo, nuk muj, nuk muj, seriozisht nuk muj pa ju thonë, më fal, nuk muj me flejt, nuk muj me, me ra me flejt, diqysh, s'muj, s'muj, a t'shkojmë? Ma vonë, ma vonë, që të... Ma vonë. Po. Po, na mujmë edhe ma vonë, po a din diqysh, kena mundësi edhe ma vonë, ama, po thëmë nështë i shkon mirë mi thonë, më fal, a din, o mirë, a din është diqysh njerëzore, pis, valla, kupton, diqysh, si mi thonë, shumë nice, be Saidi dhe Sabilia, a kupton, janë diqysh pure, a merr vesh, diqysh s'po di, a din, se, a din mirë, a mi thonë, a din qa më thonë? Mirë. Na po shkojna, Po, po, krujëm, krujëm që aty se ma theja. Ma shumë, ma shumë, se s'pe një njeri s'pe fillitit.